Shkodra ishte qyteti radhës ku publicisti Mustafa Nanu prezantoi librin e tij Pax Albanica në një auditor të zgjedhur në bibliotekën Marlin Barleti mes kritikësh letrar, njerëzve të artit e kulturës. Libri mori vëmendjen e duhur në këndvështrimin e shkodranëve, të cilët me besimin fetar ka një lidhje të veçantë. Studiuesi Agron Gjekmarkaj e cilësoi librin provokues që sipas tij synon të reformoj klishen romantike të pashkuvasës. Formula Vaso Pashkodranit ripropozohet pas një perimtimi që Mustafa Nano Bashk i bën shoqërisë sonë qysh kur ajo shndrohet nga shoqëri monofetare në plurifetare. Ndërsa për historianin Romeo Gurakuqi, referencat kryesore të këtij libri qëndrojnë të palëkundura. Vjen libri Pax Albanica dhe i kushtohet rrugës sonë drejt stabilitetit përgjithshëm nacional, edhe shtetëror, paqes sonë me vekten në Europë. Por për autorin, thesar mbetet vetëm tradita e bashkëtesës mes feve, ndërsa prezenca e shumë feve në vend sipas tij nuk është një pasuri, por një plagë jona. Ky komp është krijuar mbi një pakt të heshtur. Pakti ka qenë ky. Ky komp do të ekzistojë për aq kohë sa marrëdhëniet mbi feve do të jenë mira. Në momentin që midis feve këtu do ketë një problem serioz, ky komb rrezikon seriozisht që të shpërbëhet. Kushdo që ky komb të ekzistojë, kush është i shqetësuar për ekzistencën e këtij kombi, duhet bëj çmos që radikalizmat mos ekzistojnë. Radikalizmat e natyrës fetare. Sipas publicistit Mustafa Nano, harmonia fetare është ajo për të cilën burren shqiptarët, duke qenë edhe argumenti me të cilin bazohet libri Pax Albanica për të sjellë ato të vërteta që shpesh nuk thuhen.